45.500 pasagjerë kanë hyrë në portin detar të Vlorës për gjatë muajt gusht, teksa nga ky fundit kanë dalë 49.000 pasagjerë duke shënuar në këtë mënyrë muajnë me fluksi më të lartë të hyrjeve dhe të daljeve. Duke ju referuar shifrave në krahasim me një vit më parë, janë 3.000 pasagjerë më pak, por kemi rritje të mjeteve të vogla, por edhe mjeteve të tonazhit të rëndë. Në portin detar të Vlorës, për gjatë muajt gusht, kanë hyrë krahas 40.500 pasagjerëve dhe 10.300 mjete të vogla, teksa së bashku me to janë futur 630 mjete të mëdha, të cilat kanë qenë kryesisht mjete të tonazhit të rëndë, kamion dhe autobus për transportin e pasagjerëve. Për gjatë gushtit, duke filluar me fluks më të shtuar, nga data 15 deri në 28 gusht, numri pasagjerëve në dalje në drejtim të Brindisit të Italisë ka qenë 49.000. Bilansi pasagjerëve të cilët kanë hyrë në Vlorë, në krahasim me ata që kanë dalë, ka qenë më i ulët. Pra në qytet, kanë dalë rreth 8.500 pasagjerë më tepër se që kanë hyrë. 8.500 pasagjerë, të cilët janë larguar në drejtim të Italisë dhe jo vetëm, në vendet e tyre të punësimit dhe jetesës. Shifra më të larta në dalje, në krahasim me hyrjet, pasi përgjatë muajit korik, numri pasagjerëve të cilët kanë hyrë në Vlorë për pushime, ka qenë afro 10.000 më i lartë se sa daljet. Pasagjerë këta, të cilët kanë ardhur në Shqipëri për gjatë muajt korik, por kanë përfunduar pushimet për gjatë gushtit duke u kthyer në vendet e tyre të jetesës. Krahas pasagjerëve, nga porti Vlorës, kanë dalë 12.124 mjete të vogla, si dhe 550 mjete të mëdha, kamion dhe autobus. Duke u krahasuar me një vit më parë, janë rreth 3.000 pasagjerë më pak, të cilët kanë zgjedhur portin e Vlorës si port hyrëse apo dalëse për në vendin tonë. Por përsa i përket bilancit të mjeteve, janë 2.000 mjete të vogla, të cilat janë në numër më të lartë se një vit më parë, por edhe 200 mjete të tonazhit të rëndë. Përsa i përket të uajve, kryesojnë ata të cilat janë me kombësi italiane, të cilat kanë zgjedhur Vlorën për pushime, por edhe për një sër arsyesh të ndryshme.